Një operacion antidrogë zhvilluar në Londër ku përpasoj janë arrestuar 8 persona, me syre edhe një shqiptar. Mediat e huaja raportojnë se shqiptari i cili merrej me importin e kokainës punonte si shef guzhine. Detektivët të cilët merren me operacionat policore antidrogë vunë pranga Ermal Shtrezin, 39 vjeç. Mediat lokale bën me dije se 39-vjeçari është me origjinë nga Maqellara e Dibrës, me profesion shef guzhine. Ndaj këtij të fundit janë ngritur akuza për importimin e drogës së klasit A dhe posedim të sendeve të përfituara nga krimi. Policia britanike e bëri me dije se të arrestuar të tjerë janë Daniel Oliver, Alexis Miranda, Terry Allen, Nigel Rogers, William Adams, Frank Assen dhe Gary Hunt, të cilët janë me shtetësi britanike. Gjatë këtij hetimi u kontrolluan dy ambiente që përdoreshin për qëllime komerciale dhe disa adresa. Operacioni u ndërmor pas marrjes një informacioni me qëllim shkatërimin e këtij grupi kriminal në importin dhe shpërndarjen e kokainës.